Milici armatosur pro-Iranit mori përgjegjësinë për sulmet me raketa të kësaj jave në rajonin Kurdistan të Irakut. Sulmi nxjerr në pak sfidat për administratën e presidentit Biden, ndërsa njoftonte se do të bëjë përsëri pjesë e negociatave mbi marrëveshjen bërthamore të Iranit të vitit 2015. Ne jemi të përgatitur për të angazhuar përsëri në negociatat e vendeve 5+1 mbi programin bërthamor të Iranit. Ne gjithashtu duhet të shqyrtojmë aktivitetet destabilizuese të Iranit në të gjithë lindjen e mesme. Duke u drejtuar konferencës virtuale të sigurisë në Munich të premten, presidenti Biden premtoi bashkëpunim të ngushtë me Evropën dhe partnerët e tjerë për Iranin, një lëvizje e mbështetur nga disa analistë. Rruga për të trajtuar shqetësimet e Shtetet Bashkuara në lidhje me aktivitetin e Iranit në rajon dhe për të trajtuar çështjen e programit bërthamor të Iranit në një periudhë afatgjatë, kalon përmes rivendosjes së marrëveshjes bërthamore dhe rindërtimin e mirëbesimit tek Shtetet e Bashkuara në negociata. Në një deklaratë, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu tha se rikthimi tek marrëveshja bërthamore do t'i hap rrugën Iranit drejt një arsenali bërthamor. Irani ka filluar pasurimin e uraniumit deri në 20%, mbi kufirin prej 5% të marrëveshjes, por më pak se 90% të nivelit që i duhet për armët bërthamore. Teherani ka sinjalizuar gatishmërinë për t'u kthyer në negociata, por kundërshton çdo ndryshim në marrëveshjen negociuar në administratën e ish-presidentit Obama. Legjislacioni i kaluar së fundmi nga parlamenti i Iranit gjithashtu mund ta detyrojë Teheranin të forcojë programin e tij bërthamor, nëse sanksionet amerikane nuk lehtësohen deri më 21 shkurt. Do të rregullohen takime, amerikanët do të gjejnë një mënyrë për t'u rikthyer në marrëveshje, iranianët do të marrin lehtësime sanksionesh, por jo gjithçka që ata dëshirojnë. Çështja këtu është se të gjithë përpiqen të ruajnë integritetin dhe të mos poshtërohen, askush nuk dëshiron të gabojë parë. Por të gjithë duan të kthehen në një lloj piste diplomatike, duke filluar me atë që mund të menaxhohet dhe pastaj të vazhdojnë me objektiva të mëtejshme, nëse ka besim të mjaftueshëm në proces. Administrata e presidentit Biden gjithashtu ndërmori hapa në Kombet e Bashkuara për të rikthyer politikën e saj për Iranin në stadin që ishte para se administrata e ish-presidentit Trump të tërhiqej nga marrëveshja në vitin 2018. Por rikthimi tek diplomacia nuk do të jetë i lehtë. Ka akoma më shumë pyetje sesa përgjigje. Should we go back straight to the JCPOA? A duhet të kthehemi drejt tek marrëveshja edhe pse së shpejti do të fillojë të skadojë? A kemi nevojë për një marrëveshje disi më të ashpër? A dëshiron me të vërtetë presidenti Biden të kthehet politikës së Obamës në këtë datë të vonë, kur praktikisht nuk ka asnjë republikan në Washington që ta mbështesë atë? Një tjetër sfidë kryesore ka të bëjë me ndërhyrjet e vazhdueshme rajonale të Teheranit, përfshirë në Jemen ku po zhvillon një luftë nëpërmjet palëve të treta kundër Arabisë Saudite. Më herët këtë muaj, administrata e presidentit Biden njoftoi se po jep fund mbështetjes për ofensivën ushtarake të udhëhequr nga Sauditët në kuadrin e rikthimit të Amerikës tek diplomacia.